një sistemi Manjani, fashist. Sot Celibashi ka thënë, shikoni, nuk është punë Celibashi kjo punë. Nuk është çështë Celibashi. Jo, çfarë mund të, bëjë Celibashi? Ai ka thënë që unë jo vendimin e gjykatës. Ka çfarë të bëjë? Pra, prandaj po them, çfarë mund të bëjë në këto kushte kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Cili është, bruna të lutem, cili është titulli që doni të zgjidhni nga kjo bisedë? Që çfarë thash unë për Celibashin? Unë po ju them edhe një herë, Republika e Shqipërisë çfarë mund të bëjë kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Mund të marrë një vendim ndryshe? Për ta kuptuar. Ja, të spjegoj. Unë dua njëherë se fillim që të ndaj me ju dhe me opinionin që na ndjek neve tani në këtë moment, që Shqipëria në këtë çast, Republika e Shqipërisë në këtë çast pengon në mënyrën më antidemokratike të mundshme, të paktën gjysmën e popullsisë marrë pjesë në zgjedhje. Çfarë lajme më të madh se sa kaq duhet ketë ky vend? Çfarë rëndësie ka çfarë mendojnë për Celibashin, e çmendon Celibashi për mua apo për Kujdun Sali Berishën apo për autorizim Alibeun? Të janë gjitha pislëqje, janë të gjitha papërjashtim pislëqje.